Ja, kur këthyre për sëri në këtë transmitim të drejt për drejt në studio live, në këtë pjesë të dytë, do flasim për politikë, por gjithashtu do ndalemi edhe të disa lajmet të fundit, por fillimisht duhet të një me titull me lajmet më të rëndësishme të ditës. Kunata është personi pari familjes Papa që u njoftua për atentatin ndaj Edmond Papës. Ajo ka dëshmuar se pronari lokalit prank u ndodhi ngjarja i trokitit në derë të shtëpisë ku ajo po ushqente nënën e viktimës, e cila ishte e sëmurë. Pesor kërkuan forca speciale në vendbanimin Ervis Martina dhe dy xhaxhallarëve në Fushkuqe, pas një sinjali ende të padeshifruar mbi ekzistencën e mbretit të Basteve. Predha, mirë, fishek, armë dhe uniforma policie u gjetën të fshehura në koshere të bletve. Shitësi thonë se për mikrofonin e por televizion se qytetarë po blejnë më pak dhurata për fund vit, por prindrit me gjithatë janë të orientuar më së shumëti tek dhurata simbolike, ndërsa më shumë se lodra ata kanë menduar blerjen e librave. Presidenti serb Aleksandar Vučić e ka urdhëruar shefin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbisë Milan Mojsović që të shtojë forca dhe të shkojë në rashk në afërsitë e kufirit me Kosovën. Bëhen publike pamjet e atentatorit 69-vjeçar në Paris që la 3 të vrarë dhe 3 të plagosur që ndodhen ende në spital. Mediat franceze shkruajnë se autori ka thënë para autoriteteve se do të kryente vetvrasje pas aktit kriminal. Një video të fundit të publikuar nga familjarët e tij, legjenda e futbollit Pele, është rënë në spital. Vajzat e të afërmit e tij janë duke komunikuar me miqtë, ndërsa mediat në Brazil thanë se kjo është lëndëmira e fundit që Pele po bën me të afërmit dhe ata që kanë ndarë edhe vitet. Natyr, atelier dhe bota e kafshëve, e gjithë gjendja e piktorit Fatmir Tufina shpaloset përmes 33 veprave në sallat e galerisë Fab. Janë punime të viteve të fundit, subjekte që kanë ngacmuar botën shpirtërore të artistit.